Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka takuar punonjësit e disa prej bizneseve të mëdha të fasonerisë në qytet për të folur mbi angazhimin e saj për kushtet më të mira të punës. Kandidatja Duma u angazhua që bashkia të hapë mundësitë që punonjësit të kenë më shumë shanse punësimi e paga më të mira, duke rritur konkurrencën e duke ulur taksat në maksimum për biznesin. Gjëja më e rëndësishme është që të besojmë që nesër do bëhet më mirë. Ja për modelin, ulemi një tavolinë, ja ku i kemi njerëzit, jo tre miqë të darkës, po njerëzit që bëjmë punën për ditë në terren, dhe çfarë mund ndihmoj unë, çfarë mund bëj unë. Kandidatja për krye bashkiake tha se modeli i saj do të mbështesë qytetarët e punës për të dhënë atyre shanse më të mira. Atëherë nuk është premtimi im, po është detyrimi im për të realizuar një gjë të madhe, për të hapë mundësinë që njerëzit marrin më shumë lekë në xhepin e vet. Të ulim taksat në limitin e poshtëm fare të qëmë të 30%. Kjo, me njëherë, do t'japi efekte pozitive për njerëzit që punojnë, të cilët, në fakt, ka një arsye për t'i quajtur si ju dhe investitorët heronj të përditshëm. Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, mori dhe mbështetjen e hapur të punojësve të pranishëm. Si grua e mendon tamam si për veten tate, edhe për ne gjithë gratë që jemi këtu. Kemi shpresat e ty dhe inshallah nisim një qershor.